drejtë, vendimin e mu marrë si ekip. Mm. Dhe qëto e përgëzoj ekipin, na jena konë bashkë, na thonë, qysh të po bojna, bëhet ça bëhet, na kena marrë vendimin. Se, kur kena lu me Rumunin herën e parë, u konë tmerr, a kupton, ton kohën, fishlima, ton kohën sena, a kupton, edhe mi po njerëz, do më thonë, kur del ti për shembull mi po në sy që ta dojnë të keqen, të rrejnë në sena vena, është kogja vështirë, edhe non stop për shembull mi ni, se tu afrojshe për shembull dikun jashtë zona për shembull të fushës, me i herë ton kohën, fishlime, sena të këqija, nuk është që ti merresh me ato, po të brejnë ka, a kupton se për shembull, Me nxeh bënëm nashta një kombëtare, mund me thonë. Për shembull, fal Fadil Vokrrit edhe që ka pas atë bujën që ka pas se në vene. Tani ti e krenon me venin tonë me reprezentu edhe njerëz më ta shohin atë mënyrë. Por së dyti ke diqysh e tepërt se edhe i thash Amirit kur ndodhi që se kur u kapën ata, ja nisën shumë fort, kur u kap ai sulmuesi oh. me Amirin. Edhe visha kum bo Amirit ngua din, edhe thash, veç thuj referit, a kupton? Edhe tani Amiri e përgëzoj për qatë sen, kom gulli, a din, i thash, një herë i tha, ej, nga, ai, ai tha, okej, si të vazhdojnë, e nalëm. Ata vazhdun, ai apet kur gjë s'bëj, i shku Amirit, për strejt tjerë, dikur tha, a din çka, ti s'po bon kurgjë, na po ecëm. Edhe, si ekip e, e morëm vendimin tani edhe mrena, se ata normal, qas, qas mos kanë bo, qas të li farë mënyrë na kanë qitë, e bojna këto, e bojna këto, e bojna këto, edhe ata treneri, e, mi, e jepën mundësi kishe për na me dole edhe me vazhdu lojën. A po po se ke ato lojë 2 minuta, s'di qa metën. Po. po ka pos presion të madh, apo? Amo ka pos presion të madh në ekstrem, pe tona onve. Amo na si grup tham, jo, që ky vendim. Kush ka bërë presion më shumë ti? Po, për me dalë fushë. Normal edhe edhe referat, edhe UEFA garant pe atë me njerëzve që në konë që i kanë pas ato të përzgjedhëm, normal edhe nga ona... Alena, je i bindun se që në qatë ndeshje nuk ka pas skenar për mu ndërpre? Jo, na, unë për për dijes teme, jo, nuk e di, na e kena marrë vendimin se e kena, e kena po në mënyrë shumë zhgënjyshin nga ona e tyne, diskriminimi u konë në ekstrem, po po edhe ndjenja u konë si gazetar investigues, pse s'e ndërpret ma herët? Po i tek që atëherë u nisë mu bajë. Ja, ma shumë ka pos ma herët. Ma shumë ka pos fillimi si dhe më. Po, po jo, kur ndodhe që incidenti. Po, bashkë kur, kur, momentet që kanë ndodhë incidenti për lojën e dytë, lojën e parë, pse s'kanë reaguar diçka tjetër. Po, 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 fiks. Lojën e parë u konë të në kohën edhe u konë shumë. Dina bre, po nuk e konë fushë o burrë. Jo, jo, po qysh, unë kam qenë stadion. Po s'e konë fushë, po ma mirë unë e nisë këtë fushë. Unë i kam ka afër tribunën. Ky e ka ndërpre, se ke ndërpre ti po tribunën. Ky e ka, ky, A dim se thash, jo Rami, se ti vish ti po ki qef me fol, lena pak edhe neve. Kapiteni, me zotnin që e kena këtu e ka një linjë të veçantë sa i përket leadershipit. Se unë atje e kom pa në Romani, nuk ja futa kot, besom. E kom pa do me thë bashkëpunimin e këtyne dyve, posaçërisht, sigurisht edhe ata tjerët ju kanë afru, edhe e kanë marrë, ato që kom pa. Pej 2013. Unë e kom pa pej 2000-ës, se pej 90-ës, se prej atyre stacionit ku kalu ky zotni. Ma herët, Ka pos, ka pos, ka pos sharje në volejboll, po vaki atë kur kum qyrë në futboll. Ka pos banera, ma herët, ka pos banera. Që është e drejtë, po na e kena brejt, e kena, e kena ndi mas shumë ti kur ndodhi incidenti me me lojtarin e tyne edhe e pom që ata u flugën shumë kanë au. Madje, incidenti... A nashta ka ndodhur të nkuan? Incidenti e ka shk...